Mjegull e dielli e boni ditë hona. O, se Hashim Thaçi kur ja s'banona. Faleminderit shumë. Faleminderit. Çka kemi thonë bacës Shukë se tu ka idhnu që pja kënë Hashimi? A ki dy fjalë me ja thonë bacës Shukë? Mos u shet. Mos u shet. Ha? A kimi thonë të çka? Që kjo Shuka? Po, baca Shukë që kjo, po. Baca Shukë, afro. Kjo rani me llushit. Kjo më, jo më. Afro, po afro se jemi qenë dy fjalë ku me të thonë. A mund të shma afro? Çka, kush më bi thonë? Çka do? Linda po do më thonë diçka. Çka ka me më thonë? bre? Afro, afro pa. Linda, çka kimi thonë që bacës Shukë? A pja kënë në Albinin Këta sonte? të vetë vendosjes tuten, i din sherët e veta i ikën zo ma larg. Po, a? Se di vetën që Fol ma fort, fol ma fort. Apo një njërë? Jo, nuk një Ju një. që keni të vetë vendosjes, ikni se i dini fojet e juve. Për që ata ikni që është. Nuk Po i na- doni ju shëptorët, ju i doni shkijet më shumë. Na ikmi e, për me shki, ju keni E, bashkuar jo, në jo, valla. A floshmi me fakte? Jo, la me fokë Dëgjo. të për shlirë. Ka jemi, ha? Ë, mas pari, shumë frek, një shka a u ke dënue lexu 12 vjersha ke vjet, shkrua, vjersha? kriminal i Serbi, 12 vjet. Tjetri u dënue në qatë javë, mrena javës, 13 vjet. Gjyqtare prokuror Hashimi që i ka emënue në vendet kyçe shtetënore. 12 vjet mu dënu një kriminal i Serbisë, ai ndoshta, jo me dhetra, po me qindra fëmijë pleq gra ka masakru. Tanej, atë plakun, mas 10 dita, 2 jave, e lirun nga aktakuza, kriminelin serb. Po. Për çka? Pensioner. Atja, ati thënë Lindës dhe ta kënë Albinin pak. PDK kanë bashkëpunuar, po bashkëpunojnë me serb. Në çdo pikpamje mu mi ta dëshmuj, mu mi ta vërtetua. Hanëm Zoja, a e ki këtë orë? Hanëm Zotnia. Jo. E ki të kjo? Çka? Ti e ki të kjo orë? Çka Kush ta ka shliru Kosovën ty? Ha? Kush ta ka shliru Kosovën? U që këja, jo Hashimi. Hashimi ka thonë më bëllar vja bludë. Hashimi u kon përfaqësuesi i Albini u kon burg. Jo s'u kon burg pa me des Prishtinë, po më një. Ah, ma mare. E Albin. Ata. Ja, ja. Po Shukri. Fal. Mu po vje keq. Ju mashtrues, të Albin Kurtit, moni fletore shkruni se Po, rëni po. krejt. E nuk E unë e që kem po, shkru po, dhe po, e kem po, këtu. po, fletore. Na e di, Na na e dhe kena unë e di, në na e di vepra, çka ka E jeka pse se përmene E kemi pra? në vepra, na. A pe bashë me? Presim ta Që ata këtu. dy serb Edhe këta Kriminela. nuk e ka bon, nuk e ka bon Albini, po këta e ka bon Hashim Thaçi. Që? Jo, kjo pagu. Hashimi e ka bu me ylla, rema, rema, me Hashim ylla Thaçi me Serbisë. 17 shkurt e ka shpallë pavarësinë e Republikës së Kosovës. Që këtë flamur Po jeni ka me mashtrues. valu gjithë. Ku është Flamuri Albini? i Hashimit Ku me rema, Albini? rema, kena me Po, po, ndrua. Kris, Albini po- A bën me ta? Po, Kris Boksi po tutna. Albini po Po shkon tutna po pa rrotni. president pra këtë Po, parlamentit. E kam shë, pa rrej se kësha Po la. shkon prezident. E, Ku e pa, ka e shtina vjusën? Lindën e ta kënë Që e Albinin bon bashkë me Qa? kriminalizu Albinin, apo do me ta kënë Linda? Kush? A Linda Morina. Po jo, mare, jo, Pse? mare, unë kam qenë me knu këngëtar të mirë Albinin. Po E ja. jo, kjo negativ, kjo e PDK-s koka. Po jo, po Ja, kjo ja, s'ta sa, kanë sa. hiç. Ha? Ja sa. Po kjo Linda, s'di po pa na kënë Albinin me Albinin knu, pak. ate. Qysh? Sa Jo, bëja jo, ja se kënaj të kjo dy s'di fjalë. për Albinin. Ja, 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 do të kënaj dy knu. fjalë për Albinin. Ja, ja, do të Bëre knu para. Albinin sot. Dy s'do fjalë të ja kënaj mikrofon. Veç mos ja thuj. Po. Ja, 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 ja. dy fjalë për Albinin. Po. Veç dy fjalë. Ani, veç dy fjalë. Për Albinin. Afra, afra sa për Albinin. A, ja, me mikrofonin një, Vallai, fort mirë. veç.